Gazetat shkruajnë sot se Tirana do të blindohet për vizitën e kryeministrit serb, njësoj si edhe masat e sigurisë do të jenë njësoj si ato të ardhjes së Atit Çin Papagjonpal. M'falni. Papagjonpal, më shkoi mendja te Papagjonpali. I ndjerit tek Papa Francesku. Nëse realisht do të jetë kështu, atëherë i bie që vetëm pas pak kur të lidhemi me Blerina Zyluftarin, me kolegen e cila është me një përfaqësues të policisë shtetit dhe të marrim detaje, do të thotë që duhet merrni masa. Dëgjoni detajet në mëngjes sot tani në programin e mëngjesit për të mësuar më shumë, për të devijuar apo të gjetur ato rrugë nëse keni lëvizje gjata në kryeqytet sot, të cilat të paktën do t'ju aletsojnë minimalisht. Në mos ju a bëfshim problematike gjithë ditën sot. E nisim tani edhe një herë me gazetat me titujt kryesor. Mirëmëngjes Isli. Mirëmëngjes edhe një herë, përshëndetje të gjithëve. Titujt kryesor këtë herë në këtë ndërhyrje të dytë, Gazeta Shqip shkruan Rama Vučić, sot ndeshja e kthimit. Përgatitjet në Tiranë për vizitën e parë në histori të një kryeministri serb, mbi 1300 policë në terren për sigurinë e mikut nga Serbia. Protokolli shqiptar tejkalon reciprocitetin, takim edhe me presidentin Bujar Nishani. Shkrimin kryesor të gazetës Shqip e lexoni në faqet 2 dhe 3. Kalojmë bashkë tek panorama. Debati në kuvend, ushtarakët zbardhet shtesa për pensionet. Nën drejtori i SSH-s tregon përfitimet e ushtarakëve nga ligji i ri, pensioni deri në 40.000 lekë në muaj. Ligjet miratojnë amnistin. Lexoni në faqen 8 në brendësit panorama. Stanin radhësht Gazeta Sot. Ben Blushi dhe Gjergj Bujaxhi marrëveshje për partitë tre politike pas zgjedhjeve të 21 qershorit. Blushi dhe Bujaxhi pritet të mbledhin deputet pa kënaqur nga të dyja krahët e politikës. Lexoni për këtë në faqen 3 në brendësit gazetës Sot. Ndërkohë, kryeartikulli i së përditshme Shekulli është ky që do të shohim tani. Vizita e Vučićit blindohet Tirana, siguria e kryeministrit serb në kryeqytet e në Durrës do të garantohet nga mbi 1300 policë. Në aksione dhe shërbimet inteligjente e drejtoria antiterrorit, Ministria e Mbrojtjes do të vënë në dispozicion helikopteret për patrullimin hapësirës ajrore. Në faqet 4 dhe 5 gjeni mollësisht këtë material gazetës Shekulli. Kjo përdishme i lëradhën tani gazetës shqiptare, lame si legalizuen shtesat e palateve. Dritë e shile edhe kur mungon hipoteka e shtëpis, kreu i agjensisë legalizimit, ja procedura për 60.000 objekte. Kush ndërtojnë tokën e vetë, nuk do të ketë asnjë kosto. Në faqen 6 për gjithë ata që interesohen, gjeni materialin kryesor të gazetës shqiptare. Jemi tani me shqiptarja.com, legalizimet, edhe kjo përdishme për këtë fletë në faqen e sajtë parë, ja si do të bëhet aplikimi për objektet pas 2009-ës, kreu i Aluiznit Artan Lame si ronë mënyrën se si përfshije në proses 60.000 ndërtime pa leje në tokën e shtetit apo me pronar. Aplikimet e drejtanishme të vlefshme si bëhen të rejat. Soni më ëllësisht detajet në faqet 2 dhe 3. Gazeta Mapo është në radhë tani ligji i ri, qeveria zbutet për fushat, fal gjobat dhe jep 60.000 legalizime, Komisioni i Ligjeve ka miratuar dje në parim projekt ligjin i cili jep zgjidhje legalizimit të 60.000 objekteve të ndërtuara pas 2009-ës dhe ka diskutuar edhe projekt ligjin që parashikon faljen e gjobave dhe kamatvonesave për sigurimet shëndetësore dhe shoqërore. Opozita e cilëson si akte elektorale. Në faqen 7, kjo është Mapo. Tani jemi me temën 1500 policë dhe helikopter në dispozicion, vjen Vučić, blindohet Tirana, shoqëruar nga kjo foto, në faqin 7, keni mundësi të lexoni detajet e materialit kryesor të së përditshmes tema. Ndërkohë tani do të shohim Telegrafin, na jepni votat, t'u japim vend për Varreza. Premtimet në këto zgjedhje u kalojnë edhe personazheve të shpirtrave të vdekur të Gogolit. Ja faktet ku kandidatët për pushtetin lokal premtojnë toka për Varreza në këmbin votës. Varrimi në Obore dhe aktualiteti vargjeve të poetit Rilindas Anton Zaku Çajupi për fshatin me kish e me vare. Shkruan dhe kështu gazeta Telegraf në faqen e saj të parë. Për të kaluar tek koha jon, zbret kryeserbi blindohet Tirana me gërmat mëdha. Ky është materiali kryesor i gazetës koha jon, keni mundësi të lexoni në faqen 3. Tani do të zhvendosemi tek dytë përditshmet kosovare, e para në radhë është koha ditore, plani. Të liruarit nga burgu i Gërdovsit do të shkonin në Siri. Detajet e reja për planet e grupit Kumanovës i gjeni në kryeartikullin e gazetës Kuaditore në faqen 2. Dhe përfundojmë me Kosova sot, investimi 400 milionësh në rrezik. Gjykimi i komandantëve mund të shkaktojë protesta, investitorët e huaj ju friksohen pasojave të gjykatës speciale. Një zyrtar i afërt me investitorët e projektit Brezovicës ka thënë në kushte anonimiteti se ka rrezik që disa lider partiak të jenë subjekt të gjykimit në këtë gjykatë dhe risku politik është i madh. Në projektin e Brezovicës, sipas burimit, janë parë shenja shqetësimi tek konsorciumi francez. E zonin faqen 6.
Kjo ndërrua shikues ishte Gazeta Kosova Sot, e përdishme e fundit në këtë ndërhyrje të dytë. Eno, linja për ty. E the, ishte si fjalë kyçe, blindohet Tirana, po se si do tjetë situata, marim tani informacion sepse lidhemi me kolegën Blerina Zylyftari, e cila ndodhet bashkë me Ervin Dervishin, komandanti trafiku drogor në Tiran. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes, Eno. Blerina, unë kam një pyetje direkte, fillimisht për zotin Dervishi dhe pastaj vazhdojnë ju në mënyrë detajuar. Sot po shkruajnë gazetat dhe po krahasojnë masat e marra njësoj si vizita e atit shenjt, pra Papa Franceskut, në shtator të vitit shkuar. A është tamam kështu? Ani ne, si polici rrugore, i kemi vlerësuar gjithmonë personalitetet e larta shtetërore, kështu që edhe ky rast nuk është jashtë vëmendjes tonë. Sigurisht është një vizitë historike, mbase për ne, sepse, siç e thatë ju, është mbas 80 vitesh vjen një kryeminist i Serbisë. Ju siguroj që masat do të jenë maksimale të larta për shkak të rëndësisë të vizitës, por që policia rrugore do të vinë në ndihmë të gjithë qytetarëve, përdhuesve të mjeteve, por të mos u ndjerë të penalizuar për shkak të vizitës. Qartë. Po pikërisht për pjesën e informimit të qytetarëve. Në fakt është njoftuar që do të ketë devijime apo bllokime të disa rrugëve në kryeqytet, si urbane ashtu edhe interurbane. A mund na thoni ju lutem cilat do të jenë këto rrugë edhe ku do ndalohet edhe parkimi, i cili me sa di un ka nisur që në mesnat? Atëherë unë ju falenderoj ju si media, të cilët jeni përçuesi i parë i lajmit, dhe na e keni bërë më të lehtë punën tonë për të përcjell ato mesazhet e duhura në drejtim të përdoruesve të mjeteve. Sigurisht vizitat e tilla kërkojnë dhe impejim maksimal të policisë rrugore, devijime të trafikut, ndalime të pushimeve dhe të qëndrimeve të mjeteve dhe bllokime të akseve rrugore. Mund të përmend tani me pak fjalë rastet e bllokimit dhe të devijimit dhe ndalimit të pushimit të mjeteve. Do të bëhet devijimi i trafikut në pjesën periferike për të mos lejuar qarkullimin e mjeteve në zonën e bulevardit Dëshmorët e Kombit, përgjatë rrugës së Durrësit deri në pjesën e aeroportit të Rinasit. Do bëhet devijimi i trafikut duke mos u bllokuar, por i devijuar tek kryqëzimi i rreth rrotullimit të sanatoriumit me qëllim mos lejimin e mjeteve të qarkullojnë në rrugën Elbasan në orën 10 të paradites. Gjitha mjetet që vijnë nga Elbasani do duhet të qarkullojnë në drejtim të Unazës së Madhe me sens lëvizje në drejtim të Unazës së Madhe për në drejtim të komunës Parisit. Do bëhet devijimi i rrugës Durrësit me orientim në drejtim stacionit trenit në Unazë dhe do funksionojë Don Bosco, dalja nga qyteti deri tek rreth rrotullimi i mbikalimit të Kamzës dhe në orën 10 të gjitha mjetet që janë në hyrje dhe në ndalje të qytetit të Tiranës nga autostrada do të ndalohen dhe do të devijohen në drejtim të Kamzës. Po për gjithë ata që duan të shkojnë në Durrës, do përdoren rrugët alternative, do jetë rruga e Kavajës, Unaza e Re, në dalje në drejtim të Misto Mames në kombinat. Do jenë rruga alternative nën kalimi i Kamzës, në Zezi, përsëri në drejtim të Misto Mames. Vlen të përmendim që edhe rrugët dytësore përgjatë autostradës Tiranë-Durrës dhe anasjellës do jenë të ndaluara nga qarkullimi dhe nuk do ketë qarkullim gjatë kohës së lëvizjes së delegacionit. Ndërkohë çfarë do ndodhi me parkimin e automjeteve në anën të rrugës? Kjo parashikon edhe pak rrëmuj. Jo, nuk jemi të këtij mendimi. Një pjesë e madhe e qytetarëve janë bindur thirrjes tonë dhe tuaj bashkë për largimin e mjeteve në këto segmente ku ne i kemi lajmëruar. Nuk do ketë parkime në ato mjeteve përgjatë segmentit të rrugës Elbasanit nga pallati i brigadave në drejtim të rrugëkalimit ku do kryer lëvizjen delegacioni. Rruga Ismail Qemali nga radio televizioni në drejtim të liceut artistik, bulevardi Dëshmorët e Kombit do jetë pa parkime, bulevardi në drejtim të rrugës Durrësit do jetë pa parkime, nga sheshi Kaltopia që është zogu i zi në drejtim të sheshit Shqiponja të ish doganeve do jetë pa parkime në dyja drejtime të lëvizjes. Sigurisht autostrada është pa parkime, do kemi të pa parkime dhe segmentin nga ura e Elbasanit, bulevardi Jeanne d'Arc, në vazhdim të bulevardi Gjergj Fishta, ura Vasishanto, ura teknologjike, padmi Shigjeta, dhe në drejtim të Unazës Re, duke përfunduar tek sheshi Shqiponja, do jetë pa parkime.
Ju zoti Dervishi jeni edhe një person i përgjegjës për të koordinuar edhe mobilizimin e policisë rrugore. A mund na thoni lutem sa policë rrugore janë mobilizuar edhe si janë të shpërndara apo të koordinuara këto patrulla? Ja naq punojës policie rrugore sa do i duheshin Tiranës në një rendiment të tillë. Shifrën dhe numrin mbase nuk është në interesin e drejtuesve. Në fakt zoti Dervishi shkruan në gazetat sot 1300 policë do të angazhohen për gjithçka, që nga rendi deri tek qarkullimi rrugor. Është vërtet një pjesë të madhe të kësaj përqindje zë dhe policia rrugore, kështu që ju siguroj që askush nuk do ngelin rrugë sot, të gjithë do marrin shërbimet e nevojshme, spitalore, urgjencat, do jenë shërbim dhe policisë rrugore që në rastet tilla do të shoqërojnë dhe eskortojnë këdo që është në nevojë dhe këdo të i cili ka nevojë dhe për dhe kërkon thirrje te numri 126 apo 129. Unë ju falenderoj të dyve, faleminderit Blerina për detajet, po ashtu dhe zotin Dervishi, i cili është komandanti i trafikut rrugor në Tiranë, punë të mbarë edhe pse për policinë e shtetit një ditë e ngarkuar sot. Megjithatë, çfarë peshe historike mbart vizita e Vučić në Tiranë edhe pse tani? Duket gati mundet ta mendoni dhe ju si ndeshje e kthimi kjo punë, sepse pas vizitës kryeministrit Rama në Beograd dhe gjithë komenteve që shoqëruan vizitën atë periudhë, tani takon zotit Vučić të jetë në Tiranë. Un kam zotin Ilir Boçka, i cili është ambasadori i Shqipërisë në Beograd, diplomat karriere. Mirëmëngjes zoti Boçka, faleminderit që erdhe në program. Po. Pse është ky perceptim që duket tamam si ndeshje e kthimi kjo punë? Ne vërtet e presim ndeshje vërtet futbolli serbin tetor, po. Si ndeshje këtimi politike? Unë do të përkufizojmë te për një premierë sa i ndeshje. Pse? Unë mendoj dhe e konsideroj këtë si një hap të rëndësishëm që bëhet. Si një rrjedhim normal i këti tempi të zhvillimit të marrëdhënieve në momentin aktual. Mbas vizitës Ramës në Nëndor në Beograd, kjo është një etap tjetër më lartë që vjen, pas e sa edhe për këtë arsye, edhe është premtepër që është vizita e parë që bën një kryetar shteti i Serbisë në historinë moderne të shtetit shqiptar. Gati pas 80 vitesh? Që është e vërtet, pas më shumë se 80 vitesh, s'ka pas në një mbajtës pushteti të Serbisë apo të Jugoslavisë që të këtë vizituar Tiranën në këtë nivel. Ju jeni diplomat karriere dhe natyrisht na tregoni në këtë aksin diplomatik midis Tiranës dhe Beogradit. Krijimi i dialogut, raporteve të vazhdueshme midis vendeve në shumë fusha sektor. Kjo përkthehet në sytë e Europës siguri më e madhe rajonale? Sigurisht. Apo koordinim për të paqëtuar edhe qoftë edhe mentalitetet cilat janë të kundërta. Absolutisht. Shqiptare, serbe. Është, ne duhet të mësohemi me njëri tjetërin afër. Ne duhet të komunikojmë, dhe kjo është një mungesë komunikimi. Ne kemi jetuar, si që kemi thënë, në një periudhë dekada të tëra, pas perdeve ideologjike, të ndarë nga njëri tjetërin, me një komunikim minimal. Dhe kjo në ka bërë, kemi të tila reflekse. Pra ndaj, në këtë moment, shtimi i hapësirave të bashkëpunimit, i kontakteve, i planeve të përbashkëta dhe i vizioneve të përbashkëta krijon përsëri atë sinergjinë përbashkët për të paraqitur sa më mirë në marrëdhënie me një tjetrin, po kështu edhe në drejtim të synimit ton antarësimit në BE. Ju qëndroni në Beograd sepse jeni në mision edhe besoj që po ashtu ju vinë gazetat edhe lexoni çfarë shkruhet në Beograd. Ndonjëherë ne qeshim me gazetat e Beogradit, nuk e di pse na duken kaq abuzive dhe qesharake, ndonjëherë këtë e kuptuam me rastin e ndeshjes me Serbinë, po çfarë si kanë komentuar jo vetëm mediatikisht, por çfarë opinioni kanë bizotruar këtë periudhë në Beograd për vizitën e Vučić në Tiranë? Apo ata janë shumë të ftohtë? Flas në nivel të opinionit publik. Jo. Janë të interesuar. Mm-hmm. Interesimi është i formave dhe i një diapazon të gjerë. Ka që mirëpresin dhe përshëndesin. Dhe ky është një trend në rritje.
ka dhe skeptik, ka dhe që janë kundra, se tila kanë qenë marrëdhënie dhe edhe janë akoma marrëdhënie midis dy vendeve tona. Pasqyrimin, unë tepër i kam kushtuar vëmendje reagimeve në qarqet zyrtare, deklaratat zyrtare dhe në burimet zyrtare. Përse për këtë shtypit ka nga të gjitha, si shka dhe në shtypin tonë, përke jemi tjetë mi të ndërgjeshëm. Dekor, me gjitha të me që përmëndët skeptikët, si anon peshore, nga anon, nga ta që janë më mëndje hapur edhe e shohin mundësine bashkëpunimit si diçka që jeta vazhdojnë dhe vëndet do duhet takojnë në një pik, apo më tepër nga skeptikët që janë radikal edhe me shqiptarës do duhet kënë dialog? Është fakt. Nga anon peshorja. Është fakt. Për mendimin tim është peshorja anon nga optimistët, nga ata që e shohin si një gjë pozitive të bashkëtesën në këtë qoshet e Evropës, marrëdhëniet midis normale midis popujve, komunikimin dhe synimin për të përpara së bashku, për të lënë pas atë që na pengon, që na mban në vend. Kjo është për shtypja ime. Në protokoll do të ketë një dalje për shtyp të dy kryeministrave. Aty do të ketë një vëmendje mediatike shumë të lartë, besoj, të gjithë gazetarëve, sepse pas asaj që ndodhi në Beograd ku u than disa gjëra hapur edhe nga kryeministri Rama, tani do të shohim nëse megjithatë ska, unë besoj që në çështjen e deklaratave ndonjëherë nuk do duhet këtë komplekse se gjërat ngatrohen nëse ka komplekse për të thënë gjërat. Po qëndrojmë pak tek çështja e qëllimit thelbësor të vizitës, do të firmosen marrëveshje, do të diskutohet diçka që publiku nuk e di edhe ju si diplomati jeni ndjeni, cili është qëllimi thelbësor i vizitës Vučić në Tiranë? Qëllimi i vizitës është vazhdimësia e asaj që u nis. Është një ndërmarrje e vështirë në momentin e parë, po premtuese. Vazhdimësia është ajo që është mesazhi thelbësor. Njëkohësisht, me sa shkam kuptuar unë, të dy këta personalitetet politikës të dy vendeve kanë kuptuar një gjë që duke u afruar dhe duke menduar së bashku për projekte të mëdha, do të jemi më interesant edhe për Evropën. Dhe kështu kanë vendosur të punojnë së bashku për të realizuar gjëra projekte të rëndësishme. Ju jeni marrë personalisht me organizimin e vizitës? Jam marrë deri diku në mënyrë aktive, siç për detyrën, por një peshë të madhe kanë pasur dhe kabinetet respektive të dy kryeministrave, të cilët në këtë rast kanë qenë mjaft aktiv. Pa, natyrisht dini edhe disa detaje më shumë. Për shembull, çfarë ju kanë kërkuar palaserve për takimet me palën shqiptare? Ju kanë thënë nishta provokacja se kanë hallse në sy. Jo, nuk ka. Çuditërisht. Që ata gjojnë provokimet vetëm se disa gjëra thuhen dhe thuhen. Nuk ka pasur një gjë të tillë, bile më kujtohet edhe në vizitën në Beograd, kryeministri Rama e ka thënë qartë. Unë jam gati të dëgjoj çfarë i do doni në kuptimin, nuk ka vënë ndonjë paralajmërim që këtë dua ta dëgjoj dhe këtë dëgjoj tjetrën jo. Ata kanë vënë ndonjë paralajmërim? Ata nuk kanë bërë ndonjë gjë të tillë. Por gjithë kanë një lloj ndjeshmërie që ne e kemi parasysh. Jo, ne vetëm duhet të parë kompetencë për shtyp sot për çështjen. Ja, janë është edhe tradita, edhe kultura shqiptare e cila na imponon të kemi një kujdes, të kemi edhe mikun në shtëpi. Shumë mirë. Me qëra fjallet e këmiku, gati duket si një shëmbulltyr e vizitës Beogradit, do të mbyllet po ashtu me një dark misore midis të dy kryeministrave. Po. Si që ishte edhe në Beograd. Duket si kur është këtyr pas syra mbrapsh, a është ndoshta kjo rruga protokolare për ta ndërtuar takimin? Vizita në Beograd të regoj që shpesher dhe këto improvizimet në program dhe thjeshtësimi i aspektit protokolar shpeshher krijon dhe kushte dhe mundësi më të mira për të diskutuar dhe për të shkëmbyer mendime. Mbase kjo është menduar si një ide. Në Beograd funksionoi të paktën sepse pikërisht në sajt të kësaj frime u te kalua dhe ai nervozizmi që krijon në moment. Jo, në gazetë lexova sot që do të mbyllej me një darkë përpara se delegacioni të largohet. Veç kryeministrit serb, kush e shoqëron delegacion?
Veç kryeministri është personalitet i rëndësishëm, është dhe Zorana Mihajlovic, është zëvëndës kryeministria, e cila është personi që mbulon fushën e infrastrukturës dhe transportit, është një ministre e cila që në fillim është angazhuar me përpunimin së bashku me palën ton, me zotin Ahmetaj, për të përzgjedhur projektet që mund të jenë më të mundshëm dhe më të volitshëm për të dy palët. Dhe është rruga, fjala për ndërtimin e autostradës, Nish Prishtinë Tiranë, ose rrugët rjetit linjës e kurudhore nga Podgorica. Mi që përmendët Prishtinë dhe kjo është e fundit. Ministri jashtëm sërb tha që ne i kemi gjërat e qarta, vendet i kanë poshtu qëndrimet e qarta, natyrisht spajtohemi për këtë gjëra. Kosova është një gjëra që vendet spajtohen. Do të flitet për Kosovën sot apo jo? Besoj, nuk e di, se nuk jam në një, por nuk ne do flasim për marrëdhëniet dypalëshe. Kryesisht kjo është më e rëndësishme. Kosova ka zërin e vet që flet. Unë të falenderoj që ishëm program. Faleminderit. E di që kanë ditë gjatë sot. Ishte me ne zot Ilir Borçka, i cili është ambasadori i Shqipërisë në Beograd. Ne do të ndalemi këtu, do ka publicitet, do të rikthehemi pas pak, e kur të rikthehemi do të flasim për duhanin. Ne vazhdojmë të jemi një vend që nuk e tolerojmë duhanin në ambientet publike, po si vazhdon gjithë kjo histori që ndronin me ne. Është momenti të flasim pak për një nga gjërat që ne vazhdojmë kemi vesë, nuk e gjejmë dot dorë. Edhe pse Shqipëria është një vend që me ligj nuk lejohet pirja e duhanit në ambiente publike, ne në mënyrë të vazhdueshme shohim kudo që shkojmë se në disa vende ligji respektohet, në disa të tjera jo. Unë kam në studio për ta diskutuar këtë gjë Genti Kromidhën. Mirëmëngjes Genti, faleminderit që erdhe. Dhe Eltar Dedën, i cili është kryeinspektor. Mirëmëngjes Eltar. Mirëmëngjes. E ke për detyrë sikundër dhe institucione autoriteti që ti përfaqëson që të jetë vigjilent dhe vëzhgues ndaj vendeve ku janë vende publike ku nuk do duhet pije duhan. Duke ju falendëruar dhe në radh të parë për ftesën dhe për atë çfarë keni bërë gjatë gjithë kësaj kohe, duke që në ndim të punës tonë, unë mund t'ju them që Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, i cili është ngritur tashmë, fillim fare ka funksionuar vetëm qarku i Tiranës dhe nga janari është shtrirë i gjithë i pasaj në territorin e Shqipërisë, ka si për qëllim zbatimin e ligjshmërisë në fushën e shëndetit publik. Dhe gjatë gjithë sa e kohë në këtë kuadër është edhe ndryshimet të cilat u bën në ligjin për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit. Dhe ka qenë një ndër prioritetet kryesore të qeverisë, jo vetëm por edhe të vetë inspektoratit, pasi ishte puna e parë e cila fillonte nga ne si institucion i ri. Dhe detyrimisht do të jepte një imazh. Dhe ne shpresojmë që sot që po flasim kemi arritur një rezultat pozitiv. Unë ju dëgjova shumë mirë dhe thatë që dhe me të vërtetë thatë që ka shkelje. Unë mund t'ju them që nuk ka selektivitet. Do ishte krejt naive ta mendosh që patjetër. Ne bëm kaq shpejt para isha. Unë nuk garantoj që nuk ka selektivitet, ka seriozitet, ka profesionalizëm, ka dhe qytetari nga ana e trupës së inspektoratit. Që do të thotë, ne nëpërmjet planeve tona të punës së pari, nëpërmjet denoncimeve nga numri që ka hapur shoqëria civile 0800 2020, që ka qenë non-stop gjatë gjithë kohës në funksion të kësaj pune, por dhe së fundi nga portali i kryeministrisë Stop Korrupsionit, ne i kemi ndjekur në mënyrë të vazhdueshme të gjitha denoncimet e kryera nga ana e qytetarëve dhe në të njëjtën kohë e kemi ndjekur me profesionalizëm nga qytetari. E them këtë gjë pasi radh parë ne nuk duhet që të jemi si një pjesë që jemi kundër bashkëpunimit, jemi si një pjesë që nuk kërkojmë me ngutë që të bëhet vetëm kjo gjë që themi ne. Jo, përkundrazi, ne kemi alternuar të gjithë këto si pavarësisht se jemi institucion që zbatojmë ligjin, ne kemi alternuar me aktivitetet e kryera nga Instituti i Shëndetit Publik, nga shoqëria civile me që kanë brenda saj dhe lidhjen e gazetarëve, por mbi të gjitha të lidhjen e gazetarëve të shëndetësisë, por mbi të gjitha angazhimin e madh dhe seriozitetin që ka vetë qeveria shqiptare dhe vetë ministri i shëndetësisë, i cili kërkon në mënyrë jashtëzakonisht shumë të serioze që të ndiqet kjo punë. Dhe së fundi, mund t'ju them, dhe kontributi juaj shumë i madh në. Faleminderit. Po, unë kam përshtypjen që autoritetet të detyrë kanë. Kërkojnë zbatueshmërinë e ligjit, do duhet pastaj pjesa teknike apo trupa operative të jetë e ndershme në këtë pikë. Po do të pyes vetëm pas pak për këtë se sa është shtrirë syri vëzhgues dhe kontrollues për ligjin antiduhan.
Vim pak tek Gendi Kromida. Duke qenë se jemi në prag ditës botërore të luftës kundër duhanit, le të përpiqemi të bëjmë një bilanc. UBSH-ja vazhdon e rendit ndër faktorët vdekje prurës. UBSH-ja rendit ndër faktorët vdekje prurës. Dje në konferencë përshtyp ministri Begja përmendi sa fakte që 1 në 3 vdekje vjen nga duhani apo 1 në 5 sëmundje të rënda është shkaktuar nga duhani. Pra këto janë fakte që na nxisin të luftojmë më shumë për ta lënë këtë vesë të dëmshëm. Ajo që ne po bëjmë si shoqëri civile është pikërisht të ndihmojmë, ndoshta jo qeverinë, por gjithë autoritetet në këtë luftë kundër duhanit, që nuk është vetëm ndalimi i duhanit në vendin publik, pra kjo është pjesa ndoshta më e dukshme, që duhani s'duhet pirë në vendin publik pasi dëmton të tjerët, por janë një sër masash të tjera që vështirësojnë përdorimin e duhanit, vështirësojnë kryesisht nga moshat e reja, vështirësojnë përdorimin e duhanit nga të rinjtë, por edhe nga të tjerët, siç është rritja e aksizave apo mos ndalimi i shitjes duhanit për moshën 18 vjeç. Pra gjitha këto masa janë pjesë e këtij ligji që lartë përmendi dhe ne si shoqëri civile ajo që po bëjmë është që nga gushti i kaluar kemi krijuar këtë nismën apo grupimin Shqipëria e duhanit, ku jemi të paktën 4 organizata. Gjendje ti je mjek me profesion? Un jam, jo, s'jam, un jam mjedisor, jam mentalist. Okej. Un merrem me mjedisin, po jam bashkuar kësaj nisme pikërisht për të ndihmuar në informimin e njerëzve. Pra ajo që përveç zbatimit të ligjit, njerëzit kanë nevojë për informim, kanë nevojë për ndërgjegjësim, për ditur cilat janë dëmet e duhanit, dhe jo vetëm për cilat janë dhe mënyrat për të shpëtuar prej tij, pra si mund ta lëm duhanin, çfarë duhet bëjmë kur kemi probleme me lënën e duhanit. Dhe këto ne kemi parë gjatë këtyre 9 muajve që njerëzit kanë nevojë për këto informacione. Ne kemi ngritur një faqe interneti ku japim pikërisht informacione të tilla, sjellim statistika nga bota, nga vendet e rajonit, se çfarë ndodh, si funksionon. Kemi krijuar këtë numrin e gjelbër për denoncime, ku çdo kush mund të denoncojë raste të shkeljes së ligjit, pa qoftë konsumimin e duhanit në mjete publike, qoftë shitjen e duhanit për fëmijët, pa pagesë. Do mdjeni të dy, po unë do ta them atë që mendoj, kjo është vërtet ajo më shumë skeptik. Kam qenë vazhdimisht skeptik dhe vazhdoj të jem skeptik se këtë jetojnë këtë qytet me ju, ndajt njëtin mjedis me ju, dhe kuptojnë se si silen që nga adoleshentët, se si silen që nga ata që trektojnë duhanin pronarët e klubeve eltarjet e mbaroj. Dhe duat kuptoj që sa impact ka, pavarësisht shumë mirë që ka një dorë që përpiqet të kontrolloj edhe të zbatoj ligjin, po të zbatushmëria e ligjit ngelemi gjithmonë. Ka shumë nga ata cilët preferojnë të paguaj një gjob dhe pastaj të lejojnë klientët pinë duhan, sepse nuk u leverdis gjova se sa u leverdis fitimi i një klientele i cili veç duhan të konsumoj dhe pi alkoolike, po pi produkte tjera, dhe fitimi është më i madhë në këtë rast. Normal që nuk është ka gjithjesht, në potishtë ka gjithjesht, ne do ishtë mjaftuar me hartimin e ligjit, ngritin e inspektoratit dhe gjërat funksiononin vetë. Pikërisht sepse nuk funksionojnë vetë, kemi ngritur këtë iniciativë, inspektorati punon vazhdimisht, ne punojmë me njerëz vazhdimisht, në mënyrë se nuk është një punë që bëhet brenda ditës, pra ne mundohemi të ndërgjegjësojmë një vullnet shumë të vogël të punojmë me njerëz gjithatyre që janë mos pronarëve të lokaleve për ta ndërprerë. Nuk është vërtet eltare, kam thënë më klasë më shumë, por nuk është vërtet që ka vullnet. Beson në një pikë që unë do të kundërshtoj, pasi të gjithë pronarët e lokaleve absolutisht janë të ndështuar, ndjejnë që të marrësh një gjob të këtill 300 mijë lekë të reja është shumë e rëndë për ta. Dhe pse? Sepse një në 100 klient që mund të ketë mund të konsumojë një duan. Më thuaj ti, tar ku vendosen gjobat 300 mijë lekë të reja? Pra 3 milion lekësh, ku i vendosni? E kemi vendosur në të gjitha subjektet të cilat kur kemi shkuar ne si inspektorat, kemi gjetur shkelje të këtij ligjit. Unë mund t'ju them që gjatë gjithë kësaj periudhe kemi bërë rreth 20.870 ca inspektime në të gjithë territorin e Republikës së Kipërisë. Nga këto kemi vendosur 283 gjoba. Këto gjoba vendosur jo vetëm subjekteve, jo vetëm administratave shtetërore, por edhe duan pirësve. Dhe tashmë jemi gjithmonë në fazën duke i vjelur dhe duke kaluar gjitha. Unë kam gjetur nëpërmjet inspektorëve që kanë dalë në teren, kam gjetur një mirëkuptim të madh nga bizneset, të cilët janë detyruar dhe kanë përshtatur ambientet e tyre në mënyrë të tillë që të jetë i lejushëm për të konsumuar duani. Ligji e përmban që 50% e sipërfaqes të lokalit ose të objektit, nëse i ka të hapura, lejohet që të konsumohet duhan. Nëse nuk i ka këto, atëherë nuk lejohet. Dhe faqet dhe muri lëvizës që quhen ato xhamat, dhe muri lëvizës në këto raste nuk e lejon. Kjo do të thotë që ne jemi të pranishëm në momentin që marrim denoncimin dhe ne jemi të pranishëm çdo ditë aty ku ka shkelje të ligjit. Dhe mund t'ju them vetëm kaq që nuk është e vërtetë që
vendosja e këtij ligji ka rënë puna nëpër lokale. Un mund t'ju them disa raste të lokaleve, të cilat kanë janë sot që po flasim, nuk e konsumojnë duanin, por kanë një rritje të biznesit të tyre, pasi kanë shkuar një ju duhet dini një statistikë që 30% e popullsisë është konsumatore, duani ndërsa 70% nuk është konsumatore. Pra, për hir të këtij 30% që është larguar 70% që tashmë janë duke u kthyer nëpër lokale, duke konsumuar pjesë të tyre, por qëllimi jon si institucion shtetëror që jemi shëndetësor që jemi, ne jemi të garantojmë shëndetin e popullatës. Dhe ne jemi është vërtet që ju pak a shumë operoni dhe syt vëzhgusi keni vetëm në zonën e ish bllokut aty ku ka një përqendrim të konsumit dhe klaveve. Çfarë ndodhi as Tiranë? Absolutisht nuk ka një besim ose një perceptim popullor që më shumë zbatueshmëria e ca ligjeve më tepër për shëndetin publik është shumë brenda Tiranës, si jashtë Tiranë bëhet kërdhia. E para një herë unë ju garantoj që kudo ku kemi marrë denoncime dhe të çdo kush u ka denoncuar ka ndier që inspektorati ka shkuar më një herë. Ne kemi shkuar e kemi filluar punën tonë fillim fare në blok ose në zonat urbane sepse tek e fundit ky është një ligj urban. Aty ku ka më shumë aktivitet biznesi, aty ku kanë më shumë popullsi, aty kemi shkuar si fillim. Por kjo gradualisht duke ecur. Unë mund t'ju them që ne nuk është se kemi arritur majën, por në këto momente afërsisht për 9 muaj që kemi futur ligjin, zhvendosur ligjin në fuqi dhe është ngritur inspektorati në mënyrë graduale në të gjithë territorin e Republikës, se unë mund t'ju them nga shtatori dhe deri në dhjetor nuk mund ta besoni, po e kemi bërë këtë punë me 35 veta. Vetëm 35 inspektor ka patur Tirana, e cila ka mbajtur peshën më të madhe dhe ka mbuluar një popullsi rreth 1 milion banorë, vetëm Tirana. Tashmë jemi shtrirë nëpër të gjitha rrethet e tjera dhe kemi arritur numrin. Ne jemi rreth 300 është numri i strukturës që kemi neve. Kontrollohet Shqipëria me 300 inspektor? Jo, nuk kontrollohet, por ne mund ta nuk kontrollohet, pasi ky është dhe një institucion i ri i cili sapo është krijuar, por mund t'ju them që vërtet nuk kontrollohet, por kimi jon është në të gjithë territorin e Republikës së Kipris. Ka të bëjë edhe angazhimin e bizneseve. Pra ju pyetët sa të angazhuar janë bizneset dhe ne në këto takime që ne kemi bërë edhe me bizneset, bizneset janë fokusi i punës tonë, ka një interes për tyre pra përveç pjesës së zbatimit të ligjit, ka interes për tyre si ta zbatojnë këtë ligj. Pasi ligji ka masa altari tha si duhet të jetë hapësira, sa duhet të jenë muret dhe shpesh bizneset na pyesin si ta bëjmë. Çfarë rregullash, si të kuptojmë këto rregulla dhe ajo që ne kemi bërë bashkëpunim me inspektoratin, kemi përgatitur fletpalose të thjeshta për t'i shpjeguar këtyre bizneseve çfarë duhet të ketë hapësira e tyre, si duhet të jetë ndërtuar hapësira e tyre në mënyrë që të ketë vend për duan pirësit dhe vend për jo duan pirësit. Pra kjo tregon që ata janë të angazhuar. Normalisht që asnjë ligj nuk zbatohet vetëm me forcë, vetëm me inspektor, 300 inspektor mase janë pak, po 3000 po të ishin nuk e zbatojnë dot ligjin qoftë nuk ka vullnet, qoftë nuk ka bashkëpunim nga gjithë struktura dhe thashë edhe një herë kjo është ajo që ne po bëjmë për të ngrem këtë lloj bashkëpunimi që njerëzit ta kuptojnë që është në të mirën e të gjithëve që ti ndajm duan pirsin nga duan pirsit. Vullnet, kjo është e gjitha, mbi të gjitha, nëse ke vullnet. Unë ju falenderoj që ishit në program, ishte me ne Genti Kromida, turoj ditë mbar, po ashtu edhe Eltar Deda. Ne do të shkojmë tani direkt në qytetin e Korçës, sepse qyteti vazhdon të mirëpres një nga festivalet e rëndësishëm për teatrin, siç është ai ndërkombëtar i Monodramës. Lidhem tani me zotin Dimitër Orgoska, i cili është drejtori i festivalit, një nga regjisorët tanë më të mirë, dhe Ahmet Jakupi, regjisor nga Maqedonia. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjesi. Është çelur ditë në hën me shfaqjen me Monodramën Un jam Edith Piaf nga Rusia. Edhe keni zoti Orgoska një kalendar të përcaktuar tani më të shfaqjeve derisa të vijë fundi i festivalit. Na tregoni pak më shumë. Ju e çelët edhe këtë bisedë sot me ditën e hën sepse ne për herë të parë ditën e hën kishim parashikuar të bënim dy shfaqje, të hapnim me një trup nga Rusia. Irina Xhapakova, e cila loste Un jam Edith Piafi, dhe në shfaqjen e dytë përshëndet se kishim një shfaqje, një monolog nga shkruar nga Namik Doklja dhe interpretova unë si shfaqje përshëndetse, do me të, për qelin e festivalit. Dhe më lejoni të them që shfaqja Un jam Edith Piafi ishte vërtet një shfaqje shumë e bukur, ishte kënaqësi për spektatorët, dhe kënaqësia ishte më e madhe sepse salla ishte mbushur plot, domethënë, edhe është një eveniment kjo për Monodramën sidomos, por
Shfaqja ishte vërtet e ndërtuar, ishte një aktore tepër profesioniste e saktë. Pastaj dham ne shfaqjen përshëndetse dhe dje dua të theksoj prapë në një sallë shumë të bukur për monodrama, siç është Katedralia poshtë. Dhan shfaqje trupa e Serbisë. Dhe shfaqja e serbëve quhej Facebookra. Facebookra çaj e brita. Biljana, Biljana Loste, dhe do të them një gjë, më lejoni, nuk dua të flas me superlativa kështu në përgjithësi, po do të them se ishte vërtet një interpretim i shkëlqyer i Biljanës dhe kënaqësia joni ishte sepse ne me serbët vazhdimisht në çdo edicion të festivaleve jemi lidhur, kemi shkuar dhe atje me monodrama tona, dhe ata gati për vit na kanë ardhur dhe bilin e i kemi vlerësuar edhe në edicionit e tjera. Megjithse ky është edicionit 12 dhe për kënaqësinë jo vetëm tonën, po dhe të spektatorëve që ishin mbrem pjestarë në shfaqje, ishte një kënaqësi që trupa e Serbisë u paraqit ashtu gjithmonë atë në nivelin e tyre. Sot ne kemi bërë planifikimin për të shkuar në Voskopoj. Në Voskopoj do të shfaqim dhe atje një trup nga Serbia dhe ne bëjmë këta në kuptimi, kemi jo vetëm sugjerimin nga ministrisë, por ne bëjmë dhe një farë turizmi kulturor, si të thuash, i shpirë njerëzit edhe në pika turistike në Voskopoj, pas nesër do shkojmë në Dardhë, do vëmë në Maliqë, do me thënë, ata të njënë edhe me ato gjera që janë interesante për ne, qoftë Voskopoja, qoftë Dardha, dhe atje kemi organizuar dhe në Voskopoja unë isha dje, pjesëmarrje do jetë shumë e mirë, vendi është zgjedhur shumë bukur, kështu që edhe pjesëtarët e festivalit që janë tek ne, e presin me kërshëri këtë shpërndarje, do me thënë, për teritore tona, edhe ne ja u japim sa më shumë spektatorëve në bazë festivalin e monodramës. Ja të pyesim pak zotin Ahmet Jakupi. Po. Nëse i kalon dhe kufjen, që të digjoj. Ja, po ja kaloj tani me njerë. Shumë mirë. Po. Da një zotri, më thuaj pak si antari jurist që si të duken shfaqet këtë vit, ka cilësi në monodram? Si mas programi që ekziston, sa vetë kërë kam lezu, mendoj se cilësia është momentarisht me e mira do atë 12 vite, mështë ja harojme edhe ato tjeret, por si vetë primer kanal aktoret, aktotin shumë të mëlej, me emrat të mëlej, po edhe duin mirë. Kështu që si juri, ne për shemë dhe kena pas dy qvaqe, të emrat që luin, edhe të njemi problem kujtë jepim shpërblim, njërës apo tjetërës. Të në thonë, së mund është minda, të thonë e kjo është me e mirë ose ajo tjetëra. Pa marë parasysh, po mendoj se festivali e ka vlerën e vetë edhe ka jehon në Evropë, ka jehon në Rusi, ka jehon në Balkan, që ose marim, sepse ma tepër din ata Albanonën festivalin se gati ne këtu me ditë a është këtë festival a existon a jo. Ok, u bën 12 vite tani më që ju e mbani festivalin e monodramës, kështu që për aq kohë sa tradita është krijuar, unë juroj që ta mbyllim me sukses edhe këtë vit. Ishte me ne nga Korça Dimitër Orgocka dhe po ashtu zoti Ahmet Jakup. Kemi ardhur në fund programit për sot. Ju presim nesër për zimin e përbashkës, ama keni parasysh gjitha detajet që u dhanë programin e mëngjesit për qarkullimin në Tiranë për shkak të vizitës së kryeministrit serb. Ju presim nesër mëngjes për zimin e përbashkës, gjithë mirat.